ka ndje kur dje seancën në Kuvend për gjithë shka ka ndodhër. Ermal, mirëditat, përshëndes, së pari debatet politike që u bën në Kuvend për plasje Zotit Basha me deputet Partisë Socialiste dhe antar të kabinetit qeveritar. Ku ishte fokusi i këti diskutimi? Në fakt, pavarësisht mungesës së kryeministit Rama në parlament, nuk kanë munguar debatet nga kau opozitar, ku në fakt është nisur me fjalën e kryedemokratit Lulzim Basha, i cili në fjalën e tij hapse është referuar më njëherë raportit të World Justice Project, ku referon në fakt të Shqipërinë si një ndër vendet e fundit për sa i përket sundimit të ligjit, dhe sigurisht nuk kanë munguar akuzat e bëra nga kryedemokrati Basha kundrejt socialistëve, konkretisht kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla, ku në fakt e ka referuar si një raport i cili është i turpshëm për sa i përket Shqipërisë, pasi ky vend, ka theksuar Basha, është i mbytur apo i kapur nga korrupsioni dhe sigurisht një ndër vendet i cili renditet të fundit për sa i përket funksionimit të anës së ligjit, por debatet në fakt i nisur rreth orës 17 të ditës së dieshme, për faktin vetëm se seanca plenare ishte parashikuar që të mbahej pra paraditën e pasditën e dieshme më saktë dhe ndodhi deri në orët e vona të mbrëmjes, një debat i cili u pasua në fakt më pas edhe nga socialistët, ku me një pas deklaratës e Zotit Basha, ashtu sikur se e theksova dhe më herët për fjalën kryesore që i mbajti ishte pikërisht për le të themi renditjen e Shqipërisë si ndër vende fundi për sundimin e ligjit dhe akuzat e një pasnjëshme të bërë për qeverinë, në fakt të bëra edhe më herët, por ditën e dieshme ishin edhe më të theksuara. Megjithatë, debatet dhe kundërpërgjigje pati në fakt edhe nga ana e socialistëve pikërisht për këtë raport, ku kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla i referua progres-raporti të Komisionit të Europian pikërisht për zhvillimin e reformave dhe ecurisë së bërë deri në këtë moment dhe kërkoi jo vetëm Zotit Basha, por edhe demokratëve të tjerë apo gjithë shqiptarëve që të ndiqnin me vëmendje vetëm këtë progres-raport i cili duaj në vetvete të bëjë një mocion diskutimi në parlament nga ana e demokratëve, por duke qenë se nuk pati diçka të tillë, atëherë Balla njoftoi që të bëhet nga ana e socialistëve pikërisht për të vendosur në pat diskutimin e raport me këtë progres të bërë nga Shqipëria, pasi sipas tij është një ndër progres raportet më pozitive që ka arritur Shqipëria deri në këtë moment. Në fakt debatet kanë vijuar andi edhe më pas pikërisht jo vetëm nga ana e kryedemokratit Basha apo dhe Zotit Balla, por sigurisht ka patur dhe në radhë e të deputetëve apo siç është rasti i Zotit Braçe, i cili ka theksuar edhe njëherë apo është ndalur konkretisht të paktën pas referimit të bërë nga Zoti Basha në le të themi projektin apo investimin që është bërë në rrugën Lushnje Fier, ku është kërkuar që të ketë në fakt një hetim, po e quajmë këtu edhe nga ana e ministrës sipas kërkesës së bërë nga Zoti Braçe për faktin që janë shpenzuar një shumë e madhe parash, por që nuk korrespondon apo nuk është e barazëleshme me investimin e bërë. Megjithatë, nuk kanë munguar, ka pasur diskutime të mëpashme edhe nga radhët e deputetëve demokratë por edhe socialistë, ku është theksuar jo vetëm çështja e raporteve, po edhe diskutimeve apo problematikave të ngritura nga zgjedhësit, pasi dhe ja, dita e dieshme në fakt të përkonde dhe me javën e gjelbër, ku të gjithë deputetët socialistë, por jo vetëm dhe demokratët apo dhe nga ka opozitarë, do të ishin në teren për të diskutuar me gjithë zgjedhësit e tyre mbi problematikat që ata hasën. Dhe ndër këto problematika, në rast se do të kemi mundësi që të ndalemi dhe me detaje andi, në fakt është pikërisht një ndër ato që ka u diskutuar dhe mori më shumë vëmendje ditën e dieshme ishte pikërisht ana sociale apo transporti për sa i përket lëvizjes së fëmijëve apo nxënësve të 9 vjet të shkollave 9 vjeçare nëpër zonat rurale, të cilët përshkruajnë një rrugë të gjatë në këmbë për të shkuar në shkollat e tyre. Ky ishte një problematik i ngritur në fakt nga deputeti Çollaku i Partisë Demokratike, ku vijuan në fakt më pas edhe nga deputeti Apampuri, por jo vetëm, pati një mbështetje apo edhe një reagim për të patur një lloj zgjidhjen për këtë rast edhe nga drejtuesi politik i qarkut të Dibërs nga Partia Socialiste, por në rast se të ndalemi konkretisht ka patur një reagim apo dhe një vendimarrje nga socialistë apo kryesisht nga ministrja Kushi, e cila e vlerësoi në fakt kërkesën e bërë dhe diskutimin e ngritur dhe përmendi që do të ketë në fakt një diskutim apo një takim konkret para ditën e sotme, konkretisht rreth orës 11, pra ka rreth 10 minuta që ka nisur ky takim në ambientet e Hotel Tiranës pikërisht për të diskutuar këto detaje dhe problematikat e ngritur ditën e dieshme në parlament. Kim ka nisur se dhe ky ishte fokusi kryesor dhe unë që doja t'ju pyesja. Përveç faktit se në Kuvend do të ndjekim diskutimet në një farë mënyre është rënë dakord që kjo është një problematik, ky takim ka nisur dhe besoj do të merren vendime të rëndësishme për të lehtësuar vajtjen e nxënësve në shkolla atje ku mungon edhe transporti.
Po, është, kjo në fakt është një ndër vendimet kryesore, apo një ndër temat kryesore që do diskutohet në këtë takim, pra të mbajtur, në, që përmbahet në këtë momente në ambjendet e hotelit, pikërisht nga ministra Kushi dhe gjithë kryebashkiakët e vendit për të diskutuar, apo për të gjetur një zgjidhje konkrete për të gjithë fëmijët, apo nxënësit të cilët të bëjnë përshkruaj një rrugë të gjatë në fakt në këmbë për të shkuar në shkollat e tyre, në mungesë transporti, apo ndoshta dhe, le themi, në mungesë infrastrukture rrugë dhe që rezikojnë ndoshta dhe për shkak edhe të kushteve atmosferike gjatë dimit. Megjithatë, ashtu sikur se e theksova, do të ketë diskutim konkret, pavarësisht se mbledhja aktualisht po bëhet me dyert të mbytura dhe jashtë vëmendjes së medias, do të kemi mundësi që të marrim informacione detaje për t'i përcjellë. Për thelbi mbetet që të krijohet një zgjidhje pikërisht për zonat rurale, ku fëmijët rrezikojnë apo përshkruajnë një rrugë tepër të gjatë në këmbë për t'u arsimuar, pra duke u shkuar drejt shkollave të tyre të vendindjes. Qartë, Mirëmal, kjo do të thotë që do besoj të kemi tjetër kontakt së bashku në momentin që mbledhja e ministres së arsimit Kushi me kryebashkiakët të përfundoi për të kuptuar edhe është gjetur apo jo zgjidhja apo minimumi lehtësira. Të falenderoj për momentin, ndërsa do të kemi mundësi që ndjekim pak edhe diskutimet edhe debatet që janë bërë dje në Kuvend për këtë problematik, pra transportin e nxënësve në drejtim të shkollave dhe problematika tjera që janë hasur.